Nata parë ishte I pa imagjinueshme, do të thënë nuk I pritëm emocionet as të mëlloja. Ama më të kënaqen se edhe juria, edhe publiku na priti mjaft. Show me the meaning of being lonely. Për sa I përket kësaj note, kena zgjedhur një këngë ritmike, do performojmë edhe do këndojmë dhe besoj se do sjellim një atmosferë mjaft mirë dhe do ja dalim përsëri pse. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem, a comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Balerinë të televizionit Klan I japin gjithmonë një kuptim tjetër performancave këtu. Si të duk Pandi? Të erdhit kërceje? Jo, unë nuk e di si u duk koreografia ime Bleonës, për shembull. Koreografia që kisha me trupën e baletit. Koreografia unë mendoj që ishte yll. Juve duhet pak të komunikonit pak më tepër me vajzat, se ishin gjithë ato vajza seksi. Juve jeni shumë seksi. Kam idenë që vajzat këtu në Shqipëri do ju duan shumë, do vdesin mbas jush. Vetëm që kënga do pak më shumë energji, të pak të më për mua. Pak më kërcim, pak më... Se duke në sikur këndoni ke... Sikur vetëm osa ose kjo është këngë kënduar solo, jo nga një grup. Po pra këta duhet të shpërtheni, se janë 4 veta. Dhe bjem kanë gëgjuar shumë që kanë siel një këngë të kënduar solo në versionin e tyre. Zoti profesor, unë jam absolutisht me mendimin tëndë, por unë mendoj që djemë duhet këshim pak më tepër energji. Me gjithë dashurin shumë të madhe që kam për Pandin, unë mendoj që herën tjetër kërin qënë shumë herë më bukur. Miriam, që të them unë? Unë personalisht kam ato rezervat e mje për saj përket... këngës, ajse që pego, sepse nuk është që të regon në një vlerë vokale, më shumë argëton, por që kryova përshtypin që djemë të e bën atmosferën vetë u argëtuan, publiku u knaqë, kështu që ishte okej. Alban? Me thënë vërtetën, unë jam I zhgënjur nga performanca, nuk është që më pëlqeu shumë, të t'jemi sinqertë. Është, mendoj që djemët kanë shumë shumë kapacitet se kaqë. Janë, ndoshta nga më të mirët, ose janë, po themi, armë shumë e forë që Pandi kanë në kategorinë e grupeve. Kjo këngë është I këngë që të le aty në vënd. E vlerësoj faktin që keni bërë një zgjidhje shumë të mirë me harmoni. Kjo ishte një gjë plus për juve, por është I këngë që të le aty... Nuk të lë shumë dorë. Javën e kaluar keni qenë shumë mirë. Si s'le dorë? Nuk të lë... Tregoja një qika televizion. Ore ti, ke këllën për këngën a televizion tani. Po e të tjep jo vetëm dorë.
Po e ka ndryer profesion, përderisa ti je pesë koreograf, sot aty e kam mendje, tek lëvizje te Içuna, keni mundësi të merrni herë 4 vota më shumë sa gjithë solistët e tjerë. Kjo bën që mos penalizoheni që të mos jeni prezant javës që vjen. Shpresojmë që ju do të kaloni në natën pasardhëse. Suksese janë X hapsir roads, çuna që kanë këtë kod, të cilët mund t'i votoni që tani ja ku është strisha këtu që shfaqet në fund të ekranit. Mos harroni ta bëni këtë, shpenzoni vetëm pak cent për të ndihmuar të ardhmen dhe karrierën e tyre përgjatë trajektorës në X Factor që do të zgjas deri në fund të muajit maj.